Kreu i LSHK, Dashami Shehi, pret që gjykata kushtetuese të rrëzojë marrëveshjen për kodin zgjedhor mes PS-s dhe PD-s, ku parashikohet hapja e listave. Sipas tij, ajo çfarë kanë bërë këto dy parti është një vazhdimsi e një pazari që këto dy forca kanë me njëra tjetrën. Fajtorët për këtë lloj ligji që është bërë janë marrëveshje midis PS-s edhe PD-s, që dha ato të skerohen. Mos mbesi ideja që këtu kjo që u bë, ky lloj zullumi për mua shumë i madh. Atje nuk ka fajtor. Sigur është bërë, sigur e bënë, po e zemë vetëm socialistët e se doni. Realiteti është që e bënë bashkë me grupë në rritë themelimit. Si që patë ju, së patë në asë një ndryshim, asë një protest, një parapunë. Asë nuk e qujtë në beteje në vetë, këpë që kjo ishe më rëndësishme, dhe më thëmë politikisht, por opozitën kjo është rëndësishme, ligjë zgjedhorë. Shehi shprehet se sipas tij qëllimi i disa deputetëve të PD-s është të sigurojnë vendet e tyre si deputet. Kjo tregon që fatkeqësisht këto kolegët ton opozitar, domethënë e bën këtë ligj, këtë marrëveshje në një farë mënyrë për të strehuar brenda këtij ligji. Një grup i deputetëve që sigurisht do të hyjnë do të bëhen deputet, po interesi i madh i Shqipërisë në radhë parë. Pastaj edhe i opozitës në radhë dytë. Së është me këtë ligjë? Ky ligjë bën për sheshe e dramës 5-6 deputetë. Kryetari i Lëvizjes për zhvillim kombëtar kërkon që partitë vogla opozitare të bëhen bashkë dhe të mos kandidojnë veç e veç në zgjedhjet e vitit 2025. Ja thjesojmë shqiptarve hartën politike, që përballë kemi e dramën dhe këndë jemi dy grupe. Edhe zgjedhin, dash zgjedhin grupin e Berishës, dash të zgjedhin grupin tjetër, të shiku fuzë dhe vetën, që si jemi ma me këtë ligjë. Që du më bëjmë një trajektore tjetër. Dhe në qofë se të ne hymë 6-7 parti këtu veç e veç, sigurisht që ajo lista atje do ngarkohet shumë. Nuk mund ketë në opozit 7 programet të ndryshme, nga ndryshojmë kë njëri tjetëri, përvec se ku e di unë pretendimit a egoizmit kryetarit.